Po të marrë shembullin e 2 prillit vitit 1989 në Drenas, në Glogovcin e atërshëm, ku aktor kryesor i atyre ngjarjeve ka qenë Enver Dugolli edhe une. Por ne kemi bërtit parti Enver, jemi gati kur dërë, dhe ti është shumë i bindur që s'kemi ditë se çka po bërtasim. Ti është shumë i bindur. Dhe une kur e them këte e them me shumë burje, për arsye se e tregoj një akt që ne kemi bërë para forcave speciale të Nishit, kur kanë ardhur, kanë gjuën drejtim të neve, nuk na kanë thy. Po organizimi ka qenë shumë spontan. Dhe ekziston një frikë nga dy anët. Nga aktorët kryesorë të ilegalitetit që nuk dojnë me thonë pak me spjegu naivitetin e vetë të atyre ngjarjeve, dhe nga pushtetarët e atëhershëm, të cilët nuk guxojnë me thonë që Jugosllavia ka qenë dyherë nënë e tyre. Jo vetëm, do me thonë, e kanë mbrojt me fanatizm të edin Levizja Jugoslave në shtetësia Jugoslave. Pse ndodhë një fenomeni t'ilë? Pse nuk pëthuen gjona që shkanë qenë? Unë desha të nalëm të kjo Levizja që po thu për Jugoslavinë. Nalëm dhe të e para? Po, edhe të e para. Se shumë i kipë. Për atë qëllim, po du me hytë të kjo. Ashtë shumë e rëndësi, sepse po du me krasu organizimin që e kanë pas ata, dhe organizimi që mund të kjetë qenë kënej pjesa të quj e jonë të cilët kemi dalë njësoj, si ti parafërsisht e dhune, kom dalë, po s'ka pas parulla që po i thunë një jonë, nuk kanë qenë në atë kohë në Prishtinë, ka pas tjera parulla, që kanë qenë në harmoni me atë platformen që e thash më herët për një republikë barabartë një Jugoslavi. Dhe në fillim kanë qenë kushtet, kuptohet ku ka shpërthyjnë në menzën e studentëve, kur, si, ma mirë është që ta spjegojnë ata vetë, po është mirë mos me full për ato që si kanë bo, po vetëm për ato që i kanë bo. Rëthonat kanë qenë tila. Mirë, po ka qenë interesant se aqë organizim të madhë ka pasë, jo gjdo fshat e lëgje, po dhe në gjdo shtepi kanë hy me porosin mos delnin protesta, denoni mediat, gazetat, të cilat tani po paracitën si heroina të këtuit, kanë qenë krejtësisht të orientu me kunder protestave, ka qenë një artikull i famë shëmat herë i botum që e fotën edhe atë autorin e saj në burg. Me gjitha the, Musafirët e paftuar, ka qenë një artikull, ose rilindja ose fjalla, nuk jam shumë si burt kërë që ka botu, sepse ka kalum një kohë bukur e gjatë. Por, po nalëm tash të kjo që më thunë jo që kemi brahorit, kemi dalt pa organizum. Nështëta organizator, ose publi thëtë rushin e shërë dhe piqen, e kanë fillu për kapacitetet organizative, tasoj kohë, dhe thëtë zingjiri organizativ, qofti OMLK-s atëherë, qofti Levizjes Shqiptare, Levizjes Revolucionare për Bashkimin e Shqiptarëve në ish Jugoslavi, qoftë organizata dhe grupe tjera që kanë qenë, e thashe dhe maheret, kanë qenë edhe rival shumë herë, por kanë qenë edhe të pa koordinuar. Dhe të të thoja, nështëta edhe në pa pajtu shmëri, me mënyrën se si jenë organizu, dhe të pa organizu nivelin e duhen. Pse, po e them këtë? Po e them edhe në qoftë se dënë me hyë dhe në detaje, ka pas shumë lëshime edhe në Prishtinë. Mos ta logarisim qëfare ka mujtë me pas në Drenas dhe qëfare ka mujtë me pas në Prizren, ose në Pej, ose në Gjakov, ose ku ka pas demonstrata atëherë. Pra, mos organizimi unë zingjiri organizativ i dëpt dhe platforma atyne që në qovë se ka organizator të sakë këtë protestave, se cili është qëllimi, që ka dojme arrit me këtë dhe si duhet me vepru sot, se kur të organizësh diqka të tjilë, duhet me ditë që ka me bo, duhet me dhonë njëzve orientim që ka me bo, ose njëzve të organizatës duhet me ju tregu se si me vepru në momentet caktume gjatë organizimit të protestave. Kjo ka mungu. Nështë ta, thëtë, për arsyet që dihen thash, por është ona tjetër shumë pozitive e kësoj. Ne kemi gabu gjithë ka pa. Atëherë, se vetë të fakti që kanë ndonë në gjarët ndryshme gjatë të në protestave, ka qenë një farë veprimi
anarkik, po një, une konsideroj një kryengritje paqësore të shqiptarve kundër regjimit atëhershëm të Beogradit me dëshirën e madhe që na çlirohemi nga ata. Njerëzit kanë dalë me shpreh atë që e kanë dhirë, kanë dalë me shpreh atë që e kanë shpreh studentat në Prishtinë, qoftë në Drenas, qoftë në qytetet e tjera të Kosovës. Dhe kjo e ka pas efektin e vet pastaj pozitiv. Sepse Jugoslavia në atë kohë dhe ky regjim që i dënoj dhe denoncoj gjithë këta protestues, gjithë këta djemë dhe vajzat që morën pjesë, ky krijoi një ushtri të organizuar, do ta quaja pastaj, pas kësaj, duke burgos gjithë ata, sepse familjet e tyre, farefisin e këtyre djemëve dhe vajzave që i burgosi, i kthej në armisht përbetuar të tyre, të cilët vazhduan bile me intensitet edhe më të madh dhe ndërtuan zinxhirin organizativ si pasoj e së cilit realisht pas rreth sapi vjen 18 vjetësh Jugosllavia mori fund. Ju mendoni që ai procesi i diferencimit famkeq që ka qenë edhe në mesin e profesorëve të universitetit ka dhënë rezultate, ka qenë një bumerang për Beogradin edhe për Kosovën për udhëheqjen e asoj kohe? Po, pa tjetër. Sikur Jugoslavia në atë kohë të ishte sjellë pak më mirë me shqiptarët, dhe sikur ti kish marrë këta, në kish marrë me na dënu ka 15 ditë, dikuj dy shpulla me lëshu në shpi, dhe kish thonë, kanë gabu, okej. Dhe me trajtu problemin e Kosovës, me e bo Kosovën të barabartë me republikat e tjera, unë mendoj që nërysh kishim me qenë sot, nërysh kishim me qenë gjendja sot, dhe Jugoslavia do të kishte jetë gjatësi më të madhe. Veprimi anti-shqiptar, i aty në përmasave, jo vetëm i Serbisë, po i gjitha republikave nga ish Federata Jugoslave, pa përjashtim, dërkimi i forcave speciale të mëdha nga gjitha republikat në Kosovë, masakrat, të të thëtë masakrat, sepse unë i kom pa njës të rahun edhe që kanarë dhe të pakten me 26 në spitalin e Prishtinës. Kush i ka rrej me 26 në spital të Prishtinës? Në spital jo. Se akuma, për mirë, në rrugë, jo, pa akuma jo. S'ka nërë forësat speciali, ja. Dere me 26. Ja, me 26, o, kush i ka rrej, Pilip, po, kush policia Kosovës? Po dhe, a jënë kanë serba, jënë kush shqiptarë? A dhe diqysh se... Tani, shiko, unë nuk është mirë me i kësoj përgjigje. Po dhe se tonë për rajnë, diqysh, ha? Jo, në udhve... Po shqiptarën konë në dhe të... Shiko, asë një shqiptarë... 2%. Besoj, prej gjithë dënumëve politikë, nuk i kanë morë në pyetje sërbët. Jo, mu asë në sërbët, së më ka pyetje sërbët. Sepse sërbët kanë qenë caktu mi morë në pyetje sërbët. Unë se përjashtoj mundësin që ta kënë ndërtu platformën ata që i kanë vanë pyjtis bashku me që ata kanë qenë kolegë në organet e sigurimit shtetit atërët policisë. Mirë po, me sa di une, ata kanë pas një platformë e cila ka përjashtu mundësin që ta mërë në pyjtis shqiptarin sërbi kur ka qenë pyjtis këto vetë. Kushtë ka rejë ty, shqiptarë e sërbë? O, kam fatë që së më ka rejë kërkoshë. Absolutisht më ka prej kush me dorë. Përveç që më kanë majtë në qëlim, më kanë marë pyqë natën, ditën, për me mre, së më ka rej kërkush. Po s'ke pështu letë. E atë ka ra me dëgju një shprejhje të akademik Ali Hadrit gjatë proceset diferencimit, kër i thot një udhëheqësit lartë politikë të Kosovës, ti që po i ngritë dy gishtat me më largu mu, a kishë bo me rujtë një onën për ty, a ke dëgju këtë shprejhje? Jo. Jo, se kanë dhe gjumë. A ka qenë një këshilë shumë e mirë që avë ka dhonë dhe hecëve të asoj kuhe Ali Hadri? Se s'po e tha me emën...